Kuç, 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 të martë, drejqë të martë. Po, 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 sa budalaki që është kjo zenepja, që di e madhe, sa herë që kaloi unë nga porta e saj, lëshon qenin, si vjen turp, si vjen. Po, më ka i natë, prandaj e bën këtë. Pande se mos kërkon t'i marë burin unë asaja. Pika. Shkur t'a biqin e saja. Unë e kam vasilakin si azgan, 2 metrat gjatë. Apo së është simpatik, apo së është elegant, apo së është i bukur. T'ka lezet shpirti. A i më mban në plëm të dorës. A i më mban si kukull. Po unë vërtet kukull jam. Si theti, si jam kukull. Wow. Po si jam për ty, po jam për Vasilakin. Kështë të bëjmë. Që thoni ju, Vasilaki më donë shumë, më adhëronë, më dashuronë. Po si, po, ama të gjitha mi kryen detyrat e mia. Po si, po dhe unë ama i ri, pronto i ri, Vasilakin. Vasilakin e kam të mrekullushëm. Vetëm kur më tërbon ky qeni që më vjen pas, atëre e harroj Vasilakin. Po Vasilaki është i shkëlqyer, apo s'është për të gatuar, apo s'është për të larë rrobat, apo s'është për t'i vënë në përvendet e veta, apo i hekoros ato çarçafët, fik i bën, fik sa të mira që i bën, të keqen e Vasilakin. Vasilaq, më dhe më dora, nuk mund të laj sot. Vasilaq i vrap në govat. Më falin se govata s'kemi të shi, po kemi lavatrice. Vasilaq i futet në lavatrice, i lanë robet, i nxjerë, i nderë, i hekoros, i venë në përvënde, i bënd të gjitha. Ky është Vasilaq i imë. Kështu e keni juve Vasilaqe tuja? Jo, ta bretë mëndje se si keni këshu. Si keni ju si Vasilakin, Vasilakin është yllë. Urdhro, erdha! Ja, po më thret Vasilaki, do shkojmë për dartë në restorant me 5 yje. Miru papshim! Papshim! Melpomeni Cobani! Melpomeni Cobani!